Do të shikojmë një ushtrim në lidhje me koordinatat. Atëherë, kërkesa e parë është të hidhen pikat A, B dhe C në rrjetin koordinativ. A pika A me koordinata minus 2, 6, pika B me koordinata minus 2, minus 4 dhe pika C me koordinata 5, 6. Atëherë, le të fillojmë me hedhjen e pikës së parë, minus 2, 6. Shkoj tek boshti i x-eve, tek vlera minus 2 dhe ngrej pingulen. Dhe kam për të hedhur vlerën koordinatën e dytë, 6, tek 6, kam bërë hedhjen e pikës A, me koordinata minus 2, 6. Pika B është me koordinata minus 2, minus 4, pra tek minus 2-shi dhe për ypsilon minus 4. Këtu gjendet pika B. Dhe pika C me koordinata 5, 6. 5, 6. Kam gjetur dhe pikën C. Është bërë hedhja pikës A, B dhe C. Të ndërtojnë segmentet AB, BC dhe AC. Do me thëmë më kërkon ndërtimin e segmenteve AB, BC dhe AC. Ja ku bëri bashkimin e pikës A me pikën B, bashkimin e pikës A me pikën C, dhe bashkimin e pikës B me pikën C. Më është ndërtuar si që shikoni një tre këndësh. Të gjej mesin e segmentit AB dhe segmentit AC. Më kërkohet mesi i segmentit, pika që ndan atë segment në dy pjesë të barabarta, ku është pika e mesit. Atëherë shikoj pak për segmentin AC. I gjithë segmenti AC është gjatësia e tij, domethënë nëse ne do mendojmë është dy njësi plus 5 njësi është 7 njësi. E gjithë segmenti AC është 7 njësi, është 2 plus 5, 7. Lëvizja nga minus 2-shi deri tek 5-a është 7 njësi. Kështu që 7-a që ta ndajmë në mënyrë të barabartë gjej pikën e mesit është 3.5. Pra, nëse unë do vendos këtu për të gjetur pikën e mesit, duhet të jem pas 3.5 njësish. Do jem 2 plus 1.5. Ja ku i kemi 1 njësi dhe 1.5. Kjo është pika M e segmentit. Pika M që unë përshënoj me mesin e segmentit AC, e cila do të jetë me koordinata 1 presje 5x dhe ypsiloni 6. Mund të shënojnë edhe si 3 të dytat 1.5. Pika M ka koordinata 3 të dytat 6, si mendoni ju që e keni më të thjeshtë. Të gjejmë pak mesin e segmentit AB. I gjithë segmenti AB është 10 njësi, sepse jemi nga pika këtu, që është ypsiloni 6, deri tek minus 4. Pra, nëse numërojmë se sa njësi është gjatësia e segmentit AB, do të jetë 10 njësi. Mesi ti do të jetë 5, pas 5 njësi, 5 njësi dhe 5 njësi. Kështu që nga 6-ta 5, këtu kemi mesin e segmentit. Edhe nga minus 4 deri tek 1-shi janë 5 njësi, nga 1-shi deri tek 6-ta janë përsëri 5 njësi. Kështu që pika këtu që unë përshënoj përsëri si pikë M mesin e segmentit, do të jetë pika me koordinata që ju e bëni leximin shumë thjesht, që është pika me koordinata minus 2, 1. X-i është minus 2 dhe y-i është 1. Kemi bërë kështu gjetje në mesit të segmentit për segmentin AC dhe për segmentin AB. Le të shofim pa kërkesën tjetër që na kërkohet, të gjejt meset e segmenteve i gjetëm. Lloji i trekëndshit, lloji i trekëndshit që ne na është formuar është një trekëndësh kënd drejt, me kënd të drejt në pikën A. Në pikën A formohet këndi drejt. Pra lloji i trekëndshit që kemi formuar është trekëndësh kënd drejt. Të gjendet pikat ku AB-ja pret OX-in. Na kërkohet prap një pikë M ku pret OX-in. Pra segmenti AB pret OX-in. Për t'i bërë pak
ndryshimin nga mesi segmentit, ndoshta po e shënoj me një pikë tjetër, pikën ku pret OX-in, unë po e shënoj me E dhe F. Dhe duke qenë se shënua me M meset e segmenteve, po shënoj dhe me E dhe F pikat, ku AB-ja pret boshtin OX. Le të shohim segmentin AB. Segmenti AB shikoj që pret OX-in në pikën e dhënë. Dhe ky është pika ku segmenti AB pritet me OX-in, në pika e takimit. Pra unë kur vendos për gjetë koordinatën e pikës E, them që është koordinata. Them që është pika me koordinata -2, 0. Por për të gjetur se ku pika segmenti AC pret boshtin OY-eve, më duhet të shikoj këtu. Ë, ku AC-ja pret boshtin e Y-eve. Shikoj që është në pikën e dhënë F. Ë, kjo është pika e takimit. Kjo pika që ne shënuam F dhe është pika me koordinata 0, 6. Pra X-i është 0 dhe Y-i është 6. Edhe kemi një pikë të dhënë që është pika A dhe ne dim që ajo është e përcaktuar nga koordinata X dhe koordinata Y. X-i është gjithmonë e lidhur me boshtin e X-eve në sistemi koordinativ, ndërsa Y-i është, koordinata është gjithmonë në lidhje me boshtin e Y-eve. Atëherë për pikën A, unë lexoj që ajo ka koordinata 2, 5. Le të shikoj ku është ajo e vendosur në sistemin koordinativ, në planin koordinativ, ku ajo është e vendosur. Atëherë për të bërë vendosjen e pikës A me koordinata 2, 5, unë shikoj gjithmonë koordinatën e parë, që është X-i. Dhe shkoj tek boshti i X-eve, tek dyshi. Pastaj, pasi kam shkuar tek dyshi, ngrej pingulen në sistemin, në planin koordinativ. Për koordinatën e dytë, shkoj dhe shikoj që është 5. Atëherë në boshtin e Y-eve, shkoj tek 5-a dhe heq pingulen me boshtin e Y-eve. Shikoj që këto priten në këtë pikë, që është pika A me koordinatën 2, 5. Të bëjmë hedhjen e një pike tjetër. Leximi është pika B me koordinata 7, 0. Të gjej ku është e vendosur kjo pikë në planin koordinativ. Atëherë, shikoj gjithmonë koordinatën e parë që është X-i dhe jam i lidhur me boshtin e X-eve. Atëherë, shkoj tek 7-a, shënoj X-i 7, mirë po këtu të shi është 0 Y-i. Kështu që nëse unë shkoj të Y-i dhe ndërtoj ndërtimi që bëm këtu, do të jetë përsëri ky boshtë, boshti i X-eve. Pra ndaj them që pika B është e vendosur këtu, tek pika 7, 0, dhe bëj shënimin e koordinatave, 7, 0. Duhet të hedh pikën e 3, që është 0, minus 3. Atër gjithmonë do shkoj ku është x i 0. Në boshtin e x-eve gjej 0. Dhe y-i është minus 3, kështu që më duhet të bëj kërkimin për y-in minus 3 dhe ja ku jam. X-i është 0, y-i minus 3. Këtu është e vendosur pika 0, minus 3. Kemi bërë kështu hedhjen e pikave A, B dhe C. Në rastin tjetër, duhet të gjej për pikën D se cilat janë koordinatat. Të gjej koordinatat në sistemin koordinativ dhe t'i plotësoj tek pika D, koordinatat përkatëse. Atëherë kam pikën D. Shikoj që është e vendosur këtu. Vendodhja e saj është këtu. Si veproj për gjetjen e koordinatës X? Në të njëjtën mënyrë nga pika D, heqim pingulen mbi boshtin e X-eve. Atëherë shikoj që e pret tek pika 7. Prandaj koordinata
e par është 7. Për të gjetur koordinatën e 2, heq pingulën mbi boshtin e y-ve dhe shikoj që e pret tek pika minus 5. Prandaj them që koordinata e pikës D është 7 minus 5. Për pikën E, në të njëjtën mënyrë, nga pika E, hiqni pingulën dhe shikojmë që jemi tek minus 5. Plotsoj me minus 5 dhe të shikojmë për y-in. Jemi për 3. Pra, koordinatat e pikës E janë minus 5, 3. Koordinatat e pikës E janë minus 5, 3. Pika O. Të gjejmë ku është pozicionuar pika O. Atëherë, O do marrim gjithmonë qëndrën e sistemit koordinativ. Jemi këtu. Pika O e ka dhe x-in dhe y-in të barabart me 0. Prandaj, jemi pika 0, 0. Dhe rasti fundit kemi për të gjetur për pikën F. Ku është pika F? Atëherë po të shikojmë. Këtu jemi tek pika F. Kemi leximin e x-it është 0 dhe leximin për y-in. Y-i është i barabart me 1. Pra, koordinatat e pikës F janë 0, 1. Pasi kam mbaruar hedhjen e pikave në planin koordinativ, unë mund të bëj leximin, ose në momentin që unë i kam pikat, mund të bëj plotësimin e koordinata. Le të shohim pa një veçori. Çfarë do të shohim ose do të arrim të dallojmë për të gjitha pikat që janë në boshtin e x-eve? Do me thënë, çdo pikë që unë mund të marrë këtu në boshtin e x-eve, ajo që do jeni gjithmonë të sigur, është që y-i do tjetë 0, koordinata e 2 do tjetë gjithmonë 0. Pra, çdo pikë që unë do marrë që ndodhet në boshtin e x-eve, do të ketë trajten x, 0. Do me thënë, x-i mund tjetë një vlerë, pika më mund tjetë 3, por aman unë jam e sigur gjithmonë që y-i do tjetë 0. Pra, çdo pikë që do merret në boshtin e x-eve, unë di që e kanë koordinatën e 2, 0. Pra, y-i do tjetë gjithmonë 0. E kundër të ndodhë për pikat që unë marrë në boshtin e y-ve. Pra, çdo pikë që unë do të marrë, këtu jam e sigur që është 0 koordinata e parë. Pra, x-i është 0. Çdo pikë në boshtin e y-ve e ka x-in të barabart me 0. Është shikoni këtu, kjo është pika 0, 4. Kemi pikën minus 4, 0, pikën minus 2, 0, minus 2, koordinata e parë është 0. Koordinata e parë gjithmonë është 0 në boshtin e y-ve. Pra do jenë të gjitha në trajtën 0, y-lon.